Pyetja e parë që unë ju bëj atyre që më shkruajnë se kanë ankth ose stres, i them, a besoni ju? Po thot besojmë. Them, a besoni Kur'anin? Po thot e besojmë. Them, si ka mundësi që ju e besoni Kur'anin dhe në Kur'an shkruhet kul le yusibana idha ma kataba Allahu lana. Nuk ndodh gjë që se ka shkruar Zoti. Për çfarë trembesh? Për çfarë ke ankth? Më duket sikur do të vdes. Ora, e beson këtë ajet kuranor apo jo? Nëse ka shkruar Zoti, ke për të vdek. Kjo trembja jote dhe frika jote nuk e largon, nuk e shtyn. Dorëzoi Zotit, punë e Zotit. E ka shkruar Zoti në vdek, do të vdesim gjithë një ditë. Pra ka të bëj shumë çështja e kaderit, pra besimi se Zoti ka shkruar gjithçka në largimin e këtyre mendimeve negative. Do të thonë njëri i cili beson se është në dorë të Zotit, i kput të gjitha, le të themi, këto sebebet, këto shkaqet, këto ndërmarrjet djallëzore që i vinë në mendje dhe në kokë për t'ia prishur jetën. Çoje mendin tek Zoti. Ka njerëz që thënë se di çfarë bëj, ka pas raste. Ka shkuar dikush, jam këtë moshë, jam gati në vetvrasje etj. Nga ai, nga filan vend. E ja një ditë në Tiranë për Zotin. I kam thënë, e ja një ditë në Tiranë. E kam marr, ka ardhur në Tiranë. Kan thënë sot do të shoqërosh mua gjithë ditën. E kam marr me vete gjithë ditën. Kur ka parë ai hallet e njerëzve, sikletet e njerëzve, takimet, gjërat për Zotin, më ndaj di një herë 5 orë me mua. Tha hoxh, nuk kam nevojë më të pyet për asgjë. Selam aleikum, iku, u thonë Kosovë prap. Për Zotin. Sepse kuptoj që jeta nuk është 4 muret e dhomës ku a jetonte. Jeta ishte shumë me gjërë, dinamik shumë me gjërë. Në momentin që njëri e kufizon veten e ti dhe i kufizon energjit e ti brënda vetës ti, normalisht do të shkatroj veten.